Duke të largët koha kur nënat dhe gjyshet tona punonin me grep, shtiza apo në gjërgjef, por në vendin tonë këto teknika dhe punime mbeten akoma. Sot ne takojmë një nga vajzat e reja që e konsideron si kohë të artë pjesën e ditës që kalon me punët me gjërgjef. Edhepse ka studuar ingjineri agrare në degën hortikultur dhe arkitektur pejsajji, pasjoni arjetës është qendisja me dorë. Po, punoj një punim për mamin, sa po lamë festat e shtatës marësit edhe vazhde akoma krijimet për mamin, dhe e po punoj një gjërgjef. Gjërgjefi është në trajtën e kornizës, që do thot gjërgjefi nuk po e përdojë vetëm si mjetë pune, por do ta përdojë si punim përfundimtar, fundimtarë, dhe më thonë të të punoj, do ta ambyllë dhe do të qitet e tilë në kornizë. Dhe të njësim nga zero, pikërisht aty ku t'i zjo dhe që të bëje punët me Gjergjefisht dhe thjesht që shtje pasioni, dëshire, apo e njësë si një punë të mirë fillt? Në fakt, kam që gjithmonë tip tip kreativ, letemi fmi kurios, dhe që në atë ko, ka njësër me gjërat të vogla, letemi që njësja e kësaj që sot, ka njësër në t-shirt, në për të ndryshme, duke që ndisër shprejhjet veçanta, që i përdoja për vete, duke që nëse u pëlqyen tashmë, kjo filloj duke avancuar dhe e më vonë, letë themi ndoshta pas 6-7 muajsh që kisha njësër në formë një biznesi duke e shqytur t-shirtet, u ktheva tek Gjergjefët. Gjërgjefin e përdorja vetëm si mjetë punë, por fillova ta përdorët dhe në formën e kornizës për ti dhenë kujtimet në këtë formë, do më thënë më vonë me zhvillimin e gjithë punës, normalisht duke punuar, vini ide të reja, kryimet të reja, që ndoshta jo gjitha pëlqehen, por gjitha si duke, duke dhe në maksimumin, si që janë dhe lullet e thata, me kalimin e kohës, të përpichem ti miksoj pjesën e shkollës time, duke që nësë kam përfunduar për lullet, hortikultur, dhe ta lidh me pasionin tim dhe të kryaj me to. Dhe le të themi që janë këto punimet këtu. Pra janë të ndërthurura me njëri. Janë të ndërthurura, dhe... mbeten krijime dore, mbeten krijime handmade, por që janë të ndërthurura në lidhje si qëndisja, si lyret e thata, si oh. gjithë krijimet e tjera në vazhdim. Qëpar teknika është përdorë, sepse dim në fakt që arti në Gjergjev është ditë shumë e vjetër? Po, le themi që është një loj punimi shumë i vjetër. Janë teknika të thjeshta në pamin e parë, por që pika kyqe e gjithë krijimit është tek skicimi. Që do të thotë, momentin që supozojmë ti do një kryim të tilë, më jepi den tënde dhe unë skicoj me laps para prakisht gjithi den. Në momentin që skicimi është gati edhe pëlqehet, fillohet mbushja me pe. Në pengjit, gjithmonë pengjë më line, që edhe këto janë penjë të vjetër, dhe në materiale të ndryshme, preferon materiale të forta, por që që ndisë e gjëllë materiale. Cile ka qënë puna jote më e veçant, ose më do me thënë që ke pasur? Janë disa, por duke qënë se shtohen her pas her, po, po përmen të të fundit, në sezonin e kaluar veror, le themi se punën e ndajnë sezone, duke qënë se janë punimet e 7. marsi si që janë për gratë, janë punimet që bëhen në sezonin veror, që përgjësisht të përfëshim punimet në përdasmat. Për janë punimet që personalizojnë për nuset. Edhe kërkesa me veçanë të sezonit kaluar, se të tani akoma nuk ka qenë për një nuse, që kishte vëthët e në nësësaj që si të më, dhe më tha që do të bëj një, do të bëj idene në fustanit tim të nësëris, dhe dua që tek një gjërgjefi të vëdhe vëthet. Edhe gjatë montimit të vëdhe, ka qenë edhe klienti këtu duke i punuar bashkë, po, punuar bashkë me shumë kujdes dhe më thënë, dhe normalisht është diçka të përveçan që për punën time të ruaj diçka me ka gjyvlerë, sa mund t'jen vëthet që do të rashëgohen. Mm -hmm. Tradita artizane me modernën e ditëve të sotme ndërthurën bukur me njëra tjetërën, tek sa dhe vajzat e para viteve 90 i djeti përdorni në mënyrë masive, sidomos për pajat e nusëriz, sot tradita ka ndryshuar, duke u përdorur më shumë si dhurata. Punimit e 7 mars, jeti njështë që një janar, që në 7 mars të jemi me përgatitur për të tila të tila flukse punë e le lethemi. Duke konsideruar gjithë monë si punë, pavarësisht se kjo është gjitha pasion. Dëmë thënë unë këtu nuk lodhëm edhe si kur tri gjashtë me të këtu përgjësisht të vinë me skicat të gatshme, me punimet të gatshme, që për ata ka një dëmë thënje, por normalisht gjatë bisedës dhe gjatë skicimeve ndryshojmë si në teknikë, si në njyra, si... Si si, përfundimi është që dali diqka e bukur dhe me vlerë. Në gjdo punim të saj, në gjenë një mesasht të caktuar, një dedikim dhe fjalë zemre të qëndisura me penjë. Midis punimeve gjenë edhe një dedikim të veçantë, që fletë për vetë historinë e saj të një vajze që ja ka dalë të ndërtoj pasionin që kishte ndërruar. është dorat në fakt, është nërë të më të veçanta që kam, është një, një vargje që janë bërë për mua, dhe më thënë, mm -hmm. e, duke qenë se unë krenohem e këtë fjesën që janë vajze dhe ja dal, vëtëm mm -hmm. për këtë, është katër vargje, dhe më të më të lezoj? Po, kush ga boj të trishtohet, për çka ka zoti fal fja gëzohet, që qërës si ishte djallë, duke qenë se dhe emri punës që bëjë është fjari, është mm -hmm. me idejnë që e them gjithmonë, mirë që nuk isha djallë, zdo isha bërë kurrin që të ti. <laughs> ne të gjithëm duke punuar diçka, mund të vazhdosh të bësh për ne pjesën tjetër të mbetur, nga të regosh pak se uh, ku ke mbetur dhe qëfar do të ishtosh këti punimi? Këtu punimin e kam uh, letë themi në përfundim, uh, sepse skica është bërë, uh, kam filluar me disa teknika, dhe tani kam vëtën pjesën e mbushjes lullet djelit dhe duke qenë se kisha në proces, me ndova se është ndirë në dërpunime të veçanta që bëjë, mm -hmm. sepse faktikisht ishtë ndisë e djelit është një kërkes e papar dhe përpi që më të apunoj avash? Mëndë të si dhe të formatë ndryshme, gjyratë ndryshme? Po pa tjetër, pa tjetër. Në, në qindra në gjyra, ma tje por duke qenë se përpi ti qëndrojmë standardeve, punoj, e kam punuar, thua se gjithmonë në këtë, këtë teknikë.